Ne jemi 14 vjet mbrapa. Fol me qytetarët, para qytetarëve, jo me mua. Unë po flas me juve se ju kujdeseni për Rregulloren në seancë. Drejtoju qytetarëve, jo mua, të lutem! Pse jo ty? Pse jo ty? Në çdo shoqëri normale debati për ndryshimet kushtetuese është një debat më i gjerë mbi normat e një vendi. Nuk i përfshin veç partitë politike, nuk i përfshin veç deputetët, e përfshin krejt shoqërinë. Edhe të miratohet një Udhëzim administrativ duhen nja dy javë konsultim publik. Neve këtu na u ka sjellë teksti i amendamenteve, i cili është i shkruar para 14 vjetëve dhe ka kaluar në Gjykatë Kushtetuese fiks para 14 vjetëve. Prej atëherë, Kushtetutës së Kosovës i janë bërë 26 amendamente dhe normalisht me interpretimet që i janë bërë asaj prej Gjykatës Kushtetuese ka ndërruar jurisprudenca e saj, ka ndërruar plot botëkuptime që kemi pasur ne mbi Kushtetutën. Prandaj, përdorimi sot i një vlerësimi kushtetues që ka bërë Gjykata Kushtetuese para 14 vjetëve është i paprecedent. Është i paprecedent. Nuk ka vend tjetër evropian. Unë e sfidoj çdokënd prej kabinetit qeveritar, prej juristëve që na këqyrin, nëse gjejnë një vend në të cilin kontrolli paraprak i amendamenteve kushtetuese, siç është në rastin tonë, bëhet sot, ndërkaq miratimi thirret të bëhet mbas një dekade e tutje, unë nuk dal të flas më në këtë Kuvend për ligj. Mbi të gjitha, tash do të dal te çështjet konkrete. Kryetare, ju lutem nëse mund të kërkoni qetësi, se s'po mund të flas. Ju lutem që të mbani qetësi, sepse deputeti Gruda duhet ta përfundojë fjalën pa pengesë. Po dal te çështjet konkrete. Ky Kuvend funksionon sipas Rregullores së Punës të vet. Kryetare, ky Kuvend funksionon sipas Rregullores së Punës dhe më lejoni t'jua lexoj Rregulloren e Punës çka thotë për këtë rast. Thotë, seanca, s'e ke lexuar, dëgjoje tash se s'e ke lexuar. Tash kur ta lexoj unë, e sheh se s'e ke lexuar. S'e ke lexuar. Seanca plenare për të miratuar amendamentet kushtetuese thirret brenda dy javësh nga marrja e vlerësimit nga Gjykata Kushtetuese. Dy javë! 14 vjet mbrapa jemi. Dy javë po thotë, shihe! Kryetare, dy javë. Dy javë seanca për miratim. A jemi në seancë për miratim ne? Më fal, a jemi në seancë për miratim? Po thotë seanca për miratimin e amendamenteve, që është kjo, thirret dy javë pasi merret vendimi i Gjykatës Kushtetuese. Ne jemi 14 vjet mbrapa. Fol me qytetarët, para qytetarëve, jo me mua. Unë po flas me juve se ju kujdeseni për Rregulloren në seancë. Drejtoju qytetarëve, jo mua, të lutem! Pse jo ty? Pse jo ty? Më fal, për këtë Rregullore, kryetare, kujdeseni ju, a po? Ju jeni autoriteti final i këtij Kuvendi të interpretoni Rregulloren. A është kështu? Nëse s'është kështu, thuama! Është kështu. Prandaj, po drejtohem ty si kryetare e Kuvendit, pse lejon ti të shkelet Rregullorja e Kuvendit? Pse lejoni ju të gjithë, se ti e paske lexuar, po s'e paske lexuar mirë, po thotë dy javë, jo 14 vjet. Pse lejoni ju pas 14 vjetësh të sillen do amendamente kushtetuese? Pse? E para. E dyta, pyetja që bëhet është: pse ka kaq shumë urgjencë, pse ka kaq shumë urgjencë të miratohen sonte amendamentet kushtetuese? Pse ka kaq shumë urgjencë? Se s'e lë Rregullorja. Po më pyet deputetja pse jo? S'e lejon Rregullorja, deputete. Këto amendamente kushtetuese po ashtu janë sjellë në mënyrë të gabuar në këtë Kuvend. Procesi i amendamentimit kushtetues është ky: Presidentja ose ¼ e deputetëve bëjnë propozimin, amendamentet çohen në Gjykatë Kushtetuese, hapi i dytë. Hapi i tretë, sillen në Kuvend, Komision për Legjislacion, edhe vijnë këtu për miratim. Neve sot na i ka sjellë Presidentja direkt në Komisionin për Legjislacion. S'ka të drejtë. Ne e marrim aktgjykimin e Gjykatës Kushtetuese, jo propozimet e Presidentes. Prandaj, bashkë jeni duke e shkelur procedurën themelore të ndryshimit të aktit themelor të një shteti. Është për keqardhje. Nuk kemi të bëjmë me kurrfarë dije të thelluar, as me kurrfarë filozofie. Dy javë kah të sillsh, kah të interpretosh, janë dy javë, s'bëhen 14 vjet kurrë. Prandaj, shikoni, unë e di që krejt po bëhet për fushatën që na pret. Krejt janë këtu, ato janë qëllimi. Unë po flas si jurist. Unë për asnjë vlerësim, edhe kryetari Hamza e shprehi qëndrimin e partisë tonë. Nuk mendoj që në këtë Kuvend një deputet që e lexon këtë paragraf që thotë dy javë, e jemi pas 14 vjetësh, nuk duhet votuar. Shikoni, kjo është rregulla themelore. Çka mund ne t'u themi njerëzve të tjerë për respektim të rendit dhe ligjit, kur organi që nxjerr ligjet, Që nxjerr Kushtetutën e shkel vetë procedurën, jo në ligje të zakonshme, në ndryshimin edhe miratimin e aktit themelor të shtetit. Prandaj, mendoj që është për keqardhje. Tash, kryetare, po dua ta shfrytëzoj minutën të ta bëj një pyetje. A mund të ma shpjegosh pak mua pse këtu thotë dy javë dhe ti pas 14 vjetësh i qet amendamentet? Pyetja imja për juve.